Ministri i Arsimit Arsim Bajrami tha se projekti i binjakëzimit me Finlandën dhe Austrinë është ndim për përmirësimin e arsimit në Kosovë. Theksoj se ndër fushat e para të projektit ka qenë zbatimi i kurrikulës brenda shkollave. Përmendi po ashtu hartimin e strategjisë kombëtare për sigurimin e cilësisë. Kemi qenë të padrejti kaluën me mësimdhënje me nxënësit tonë. Kemi përgatitur një shkollë memorizuese. Është përgjegjësia jonja e faktorëve kyç, e fakultetit edukimit, që është faktori kryesor në implementimin e kurrikulës, që këtë kurrikul ta zbatojmë sipas udhërrëfyesit që kemi ndërtuar, sepse jemi marrë vesh që tani ta ketë ashtrim në nivelin kombëtar sipas një agjende që kemi përcaktuar. Shefi i sektorit të bashkëpunimit në zyrën e BE-s në Kosovë, Luigi Brusa, tha se investimi në arsim sjell investim edhe në zhvillimin ekonomik. Kosova ka nevojë të zhvillojë arsimin sepse investimi në fëmijën kupton investim në të ardhmen. Të gjithë kanë dëshirë që fëmijët e tyre të jenë të konkurrueshëm në tregun e punës. Arsimi i mirë sjell edhe gjendje të mirë ekonomike. Rezultatet e PISA-s janë tregues se ku qëndron arsimi dhe nga duhet të orientohen reformat, si dhe cilësia e arsimit. Projekti i binjakëzimit, siç u tha, do të përqendrohet në krijimin e një të ardhmeje më të mirë të fëmijëve. Për ekspertët tanë ka qenë projekti mirë për shkak se kanë arritur të dëshmojnë shkaktësitë e tyre, sepse binjakëzimi është punë ekipore. Shefi ynë vetëm janë fëmijët dhe ne duhet të punojmë për të ardhmen e tyre. Projekti i binjakëzimit për post kurrikulës së re në 95 shkolla ka ofruar trajnime për mësues, drejtor shkollash dhe drejtor komunal të arsimit. Gjithashtu përmes këtij projekti janë furnizuar shkollat me pajisje të përgjithshme, pajisje sportive dhe pajisje të teknologjisë informative.